Përshumë personaje jetë e natës në Tiranë. Po flasim shqiptar apo edhe tuaj? Në tuaj janë këta që vinë e ikin, flasim pa. Shqiptar. Është më e centralizuar, po që në krasime numra, me barët që jemi, nuk është është mjeftush. Kjo është raporti. Nuk është mjeftush. Nuk është mjeftush. Në një do dojmë të kishim më shumë. Do dojmë të kishim më shumë njerës, se sa barë. Dhe sa më shumë barë të standardizuar. Që gjithë të personaje të marrin dhe të pinë të njëtin produkt, si të kun, si të sofo pa tjetër të barë tona e pinë. Po të ishte shpërndarë në gjithë Shqiprinë kjo gjë. Në aspektin e cilësisë, po. Në aspektin e cilësisë, në aspektin e njohjes, në aspektin e standardeve, në aspektin e mbrojtjes shëndetit, se baza, do të thonë kursi i parë që kemi ne është fundamental. Është baza. Ne nuk mund të shkojmë te bartenderi të certifikojmë bartender nëse nuk kalon 4 kurse. Që thotë baza është fundamental. Ne duhet të dim nga prodhohet gini, nga prodhohet vodka, nga prodhohet rumi etj etj. Si ndikon kjo në shëndet? Sepse kjo përzierje nuk është vetëm ajo që më dhëm koka, ka të tjera të tjera. Kështu që baza është fundamenti, pastaj social responsibility, që është përgjegjësia sociale, kujt po e jep, si po e jep, çfarë ndikimi po bën, duhet ta njohësh atë personazhin, të paktën duhet ta perceptosh që ky është i rrezikshëm apo jo. S'mund të japësh njërit që ti po e kupton që ai është me patent në dorë dhe do të ngasë makinën. S'mund të japësh një fëmijë nën 18 vjeç. Të gjitha këto janë ato standardet që un po flas. Standardet që ne kemi nevojë të implementojmë tani.